Vazhdim tani me lajme të jashtme. Presidenti i Kolumbisë Virgilio Barco shpalli këtë ditë një dekret me anën e cilit shkallëzohen masat e jashtëzakonshme të shpallura qyshme 18 gusht për të luftuar prodhimin edhe tregtinë e drogave në këtë vend. Në bazë të tekstit të cilët akuzojnë për pjesëmarrje në një rrjet amerikano-italian të tregtisë së drogave të financuar nga rëmbyjës të njerëzve edhe të veprave të artit. Gjykatës italian Enzo Macri vuri në duke në akt akuzën e ti se pjestar të mafias kalabreze dhe amerikane me origin italiane e kanë shfrytzuar qytetin e Reggio Calabra si bazë për tregtin e drogave nga vitin 1986 deri në vitin 1988. Ata kanë organizuar një shkëmbim kolosar heroine dhe kokaine midis Italisë dhe shteteve të bashkuarat Amerikës. Midis të akuzuarve bën pjesë bosi i mafias kalabreze Antonio Saraceno dhe Lorenzo Zorza, që jetonte në New York dhe që u arrestuar në Bologna në prill të vitit 1988 dhe të tjerë.